Pas propozimit të presidentit Meta për të zhvilluar zgjedhjet vendore, parlamentare dhe presidenciale në të njëjtën ditë në 13 tetor, kryeministri Edi Rama është përgjigjur duke shpërndarë një deklaratë të zëdhënëses së qeverisë, Elisa Spiropali, amanet mushkat se babaxhikja në la, shkruan Spiropali në deklaratën që është shpërndarë nga kreu i qeverisë. Ndërsa sipas sekretarit të përgjithshëm të Partisë Socialiste Tauland Balla, sot kemi një president që meriton keqardhje si njeri dhe ignorim si politikan. Ndërkohë për detyrën e tij si president, Balla thotë se meriton të shkarkohet më njëherë. Ne po presim të votojmë komisionin hetimor për shkarkimin e tij dhe do të presim pastaj raportin e komisionit për të miratuar shkarkimin, të cilin natyrisht do ta shqyrtojë gjykata kushtetuese, por deri atëherë jemi të vetëdijshëm se do të kemi një president që si njeri meriton keqardhje, si politikan meriton ignorim dhe si president meriton vetëm shkarkim. Dhe për sjelljen e një gazetari cirkus sot edhe gjatë gjithë këtyre kohëve meriton vetëm përqeshje popullore. Për kryetaren e grupit parlamentar të Partisë Demokratike Rudina Hajdari, më shqetësuese në deklaratën e Metës ishin sulme ndaj ndërkombëtarëve. Ajo shpreh të turpëruar për këto deklarata dhe i kërkon falje të gjithë diplomatëve për këtë çmenduri. Asnjëherë nuk mendoja se do ta shihja një ditë në postkomunizmin e Shqipërisë ku presidenti i vendit tonë do të sulmonte ambasadën e Shteteve të Bashkuara dhe OSBE-n si edhe diplomatë të tjerë të nderuar. Ky është një turp dhe ndihemi të turpëruar. Kërkoj falje të gjithë diplomatëve tan për këtë çmenduri. Presidenti Meta gjatë deklaratës së sotme akuzoi ndërkombëtarët se po tallen me kushtetutën e vendit dhe paralajmëroi se do bëjë çdo gjë për të mbrojtur demokracinë e Shqipërisë.